Dy persona kanë rënë në prangat e policisë së Durrësit pasi akuzohen për vjedhje dhe trafikim të veprave të artit. Të arrestuarit janë identifikuar nga policia si Pëllum Bleka, 53 vjeç, dhe Emanuel Çaço, 56 vjeç. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, ata janë kapur në flagrancë në vendin e quajtur Bishti i Zhurit në Rrogozhin, duke lëvizur me një automjet, brenda së cilës u gjetën 13 statuja dhe ikona të madhësive dhe formave të ndryshme. 53 vjeçari Pëllum Bleka, duke përfituar nga fakti se ishte i punësuar pranë parqeve arkeologjike, herë si roje dhe herë si ndihmës, siguronte statuja dhe ikona të madhësive të ndryshme në qytetet e Fierit, Beratit dhe Gjirokastrës. Më pas në bashkëpunim me 56 vjeçarin Emanuel Çaço, i trafikonin ato me qëllim përfitimin monetar. Një pjesë të statujave dhe ikonave u ashisnin shtetasve të huaj nga Italia, Greqia dhe Mali i Zi, kundrejt vlerave që varionin nga 10.000 deri në 20.000 euro. Policia vjon punën për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të këtij rasti, ndërsa materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprën penale trafikimi i veprave të artit dhe kulturës.